Jemi rikthyer pas publicitetit dhe tani do t'ju njoj me një vajzë e cila në fakt na ka surprizuar për profesionin që ka zgjedhur. Në fakt ajo ka zgjedhur të jetë një kamioniste. Për shumë kohë në fakt kemi dëgjuar lajme për një vajzë e cila jeton në Itali dhe nga parukiere shkëthyer në kamioniste. Në fakt sot e kemi të ftuar në studio Bianca Dervishi është me mua dhe unë jap mirëseardhjen Bianca miserdhe. Mirësi u jeta. Mersi që sot me ne. Mersi që ishte imja. Si ndihesh kur e dëgjon këtë prezantim për veten tënde? Pra, nga parukiere në kamioniste, para se t'i hymë misërisë të ndë në detaj. Më emocionon shumë dhe ndihem shumë krenare. Vërtet? Po. E kishe menduar në njëherë një titull të tillë në jetën tënde? E kisha menduar, po jo kaq të madhe. Jo kaq të madhe. Atëre, flasim pak për jetën tënde Bianca për njerëzit që nuk të njohin, ti prej viteve që jeton në Itali, në Toskanë dhe nisi ndryshe jeta jote. Domethënë ti si parukiere, ke shkuar në çfarë moshe ke shkuar në Itali fillimisht apo i ke lindur? Kam kam plot 16 vite në Itali. Shkove për një jetë më të mirë normalisht dhe nise si parukiere. Çfarë ndodhi rrugës? Po, nuk u ndjeva mirë në atë zanat si parukiere, ju përkushtova pa kohë, pastaj një ditë bukur, pash kamionin. Si, lindi dashuria. Një kamion që kaloi? Jo, një familjar im të drejtën, shkoja me të disa herë, dhe një ditë pa pritmës më tha, do të aprovosh ti ngasësh kamionin, unë s'kisha as patentës, ja, edhe mora kamionin, edhe aty u ndjeva vetvetja dhe thash, kjo është ajo që unë dua. Çfarë rrugë bëre? Mban në itinerar? Po, e maj më shumë mirë, nuk mund të harroj një gjë të tillë, si ishte era parë. Nga Perugia, gati po arrija në Firenze. Okay. Eca goxha. Eca goxha. Pa të frikë, sepse ndryshe është ti ngasësh makinës, ndryshe kamionit. Të them drejtën, jo. Unë ndjeva me vërtet vetvetja aty. Nuk e di, më iku frika fare. Gjithaj i kamion, por ti kishe patente normale të makines, po do të thot që ti kishe dhe një pasion për të vëzitur, absolutisht. Po, kam pas gjithmonë pasion mjetët, edhe shpejtësinë të drejtën. Bianca, ndodhi kjo ndryshim, pra ti kishe vite që punoje si parukiere, apo jo? Provove kamionin dhe si vendose më pas që ta kthehe në profesion full time, sepse edhe aty kemi një ndryshim patentash, kemi një ndryshim rregullash, çfarë ndodhi? Po, duhet një kohë që të marrësh dhe patentat. Të drejtën, deri nga moment që unë isha në kamion, mora kamionin, aty thash që duhet marrë dhe patentë, duhet që kjo të bëhet e ardhme ime, si punë e ardhme së time. Ja the familjarve si reaguan? Po, ja thash, mami, jo dhe ashë, po babi u lumtura me vërte shumë. E prisnin që ti mund të kishe një profesion më të veçantë? E prisnin, gjithmonë, edhe kur vendosa të bëj parukiere në to, në thanë, je sigur, të më po. Shumë normale për ty. Po, prisnin të qka ndryshe nga unë. Dhe ndryshon jeta jote, absolutisht edhe me vështirësitë, por kemi dhe anën e paragjykimit, që nuk kemi mësuar të shojmë goca në timon të një kamioni, absolutisht, dhe si i përjetove këto komentet e para? Dhe në drejta në fillim kisha disa parogjikime që ti si je për të bëhë këtë loj pune, se kjo punë i përket burrave. Por unë i bëra shumë të kuptoj që kjo punë jo vetëm burrat mund të bëjnë, edhe në gratë, pëse që kemi në pak ose më shumë. Nëse diçka ti e dëshiron me vërtet me zemër, ja rrinë, ose i ke pasion, e bënë. Bënë, po. Pra, duhet kuptoj dhe rutinën, si i ke oraret, sa ka ndryshuar jeta jote, dhe sa i vështirë ka qenë? Nuk është që ka ndryshuar shumë, sepse orarët i regulon vetë, dhe më thonë. Por ka rasti që zjom shumë herët, ka rasti që zjom pak më vonë. Bënd rrugë të gjatë, Bianca, si është? Zakonisht Trentino, 4 orë i gjusë largë, dhe më thonë. Në qëfar kompanije punon, në sensin në qëfar malrash, ose... Ta shi me kontinjere, nuk është që janë është një malë i përcaktuar. Ok, ndryshojnë. Po, ndryshojnë, po, të këgja. Sa orë ka qenë itinerari me i gjatë që ke realizuar? 15 orë. Dhe ishte nga? Jo, nga Trentino në Firenze, por u vënova trafiku, orarët që ti s'duhet i te kalosh për kamionin, se kamioni ka orarët e veta, nuk mund ti te i kaloj. U zonë gjithmonë vetëm? Po, po. Gjithmonë vetëm? Po, ka rasti që edhe me një familjarin tim. Ok, e merë për shëgjëri, e më shumë apo... Po, kur kemi rrugë i qikë më gjatë, ma dje shkëmbehemi. Si funksionojnë regullat të një shoferi të një kamion? Unë e di që ka një përcaktim orari që duhet bësh pushimin, nuk mund të japësh kamionit më shumë se x orë. Mi trego pa këto detaje? Atëherë, momenti që ti hypë në kamion, duhet të ecësh 4 orë i gjysë,
dhe pastaj të pushosh 45 minuta dhe të fillosh sërish 4 orë gjysë tjera. Okej. Këto janë orarë që ti duhet t'i respektosh me detyrim, po. Patjetër. Të ka ndodhur që ti ta superosh këtë orarin pa pushim apo s'lejohet fare? Jo, nuk le, ai lejohet me orari vetëm nëse do të arrish një pikë parkeqi të caktuar që mos të jesh në rrezik për makina tjera që vijnë. Por jo. Zakonisht udhëton më shumë ditën apo natën, Bianca? Po nga ora 4 e mëngjesit, pastaj gjithë ditën. Gjithë ditën, po mund të të zë nata, për shkak të bësh orën 12 deri në 3. Jo, jo, ka pas raste, jo, jo. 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 E ke zgjedhur vet apo? Po, po. Nuk doje të udhëtoje natën. Tash më vonë edhe do të udhëtoj, se më pëlqen të udhëtoj edhe natën, por avash avash. Këtu do Adilia, duke qenë se ka rreziqe si punë. Kush është rreziku më i madh për një vajzë që i jep kamionit? Tashi, me kamion ka rreziqe shumë, them drejt, si çdo punë mendoj që është punë në rrugë. Po. Edhe cili është rreziku më i madh që edhe kur e nisë këtë punë nuk e dije, mbas e ke zbuluar rrugën. Ndoshta gjumi i mëngjesit. Gjumi i mëngjesit. Po, ndoshta të merr pak gjumin atë mëngjesin kjo. Po teknikisht nga ana e ndryshimit të mjetit. Unë them drejtën, nuk kur jam më rrezikshme të them me makinë të vogël se sa me kamion. Aty në kamion jam shumë e kujdesme dhe më duket me vërtet si një lodër e bukur. Të duket si lodër e bukur? Po, po. Interesante. Por kur të kanë ndaluar për shumë policia ose dikush në rrugë dhe ka pa që në kamion është një vajzë, ke pasur reagime të çuditshme? Unë kam pasur gjithmonë reagime të çuditshme. Dhe kur më kanë parë të zbrit nga kamioni, kanë ngelur kështu duke më shoqëruar dhe më shikim, por nga policia kanë pas thjesht përshëndetje, por s'më kanë dalur akoma. Mbasën Italia më ndodh shpesh të shohim një vajzë t'i japi kamionit ka, në Itali. Ka disa vajza. Madje un kam edhe kushërirën time. Mm-hmm. Është pak më madhe se unë edhe ajo ushtron të njëjtën punë. E kuptoj. Po kur për shkak s'ka qenë policia, ka ndaluar dikush ose një tjetër kamionist, si ka reaguar? Që e ke para kaluar ose nuk e dijen takuar rrugës. Tash i ka ndodhur edhe që një kamionist mund të ndali për të marrë një informacion thjesht për të hyrë muhabet edhe me mua, kupton? Sepse i duket diçka shumë rrallë në rrugë. Edhe por shumica e rasteve më kanë komplimentuar, nuk s'kam pas reagime negative. E kujton momentin që ti e ke thënë që unë shiko do ndryshoj profesion. Komentet nga shoqëria, nga familja që shiko, nuk është punë për gocën, ti nuk e bën dot. Në fillim po, ishin këto që ti po tallesh me ne, ti s'do e marrësh patentën, se nuk është punë për ty ajo, ç'a po të kalon në tru, e kupta? Po pastaj kur e pan që unë isha vendosur dhe u shkruajta në shkollë, çdo gjë, ato e kuptuan që ishte me vërtet ato që doja. Interesante është çfarë të tërhoqi në këtë profesion, Bianca. Si është ajo, nuk e di, një lart në kamion dhe shëtit çdo ditë ke një rrugë të ndryshëm. Edhe kur jeti aty lart shikon një panoramë, të duket si një paraj, sikur ti udhëton çdo ditë dhe shikon një paraj të bukur se je më lart se gjithë. Pa, pse çdo ditë ti udhëton në përvende të ndryshme? Po varet, po. Po, ka raste që po. Nuk është që ke fikse rrugën ti çdo ditë. Okej, okay, ke një program. Edhe për te kufirit shkon apo jo, tani për tani, jo, vetëm në Italinë. Prej sa vitesh po e bën këtë? Kjo është diçka që nuk dua ta përcaktoj, po ka pak vite. Ke pak vite që bën. Okej, edhe besoj të ta vazhdosh për. Po, mendoj që po. Për shumë gjatë. Me ndër të tjera, kur ti përfundon punën tënde, rikthesh në rutinën tënde, e mendon ndonjëherë sikur të kisha një punë fikse siç e kisha, domethënë me parukerin, sa ndryshe do të ishte jeta jote? Të them drejtën, kur shkoj në shtëpi, domethënë është shtuna e diela në mes, edhe mua më mungon. Ngaherë ka raste që shkoj ditën e diel, ti hedh një sy kamionit, ta pastroj pak, dhe është diçka që ndoshta më mungon, më vërtet. Të mungon. Po, do doj për shkak herë pas here të ishem më stabil në punë. Jo, më mungon kamioni, jo, jo stabiliteti. Jo, kamioni. Çto ndjen? Nuk të kaluar në mendje të rikthesh. Jo, më stabil. Por vështirësia më e madhe cila është në këtë punë? Sot ti pas sa kohë që e ke provuar, e ke testuar veten? Vështirësia më e madhe janë oraret që janë të njëjta. Ne si femra kemi nevojë shkojmë te estetistja, te parukeria dhe janë disa që ti nuk je kur fikse për të marrë një orar. Edhe janë edhe kamioni ka shumë vështirësi, them drejtën, si rrugët. Po. Vaça rrugë gjenti. Ke pasur momente për shkakun që ke rrezikuar në rrugë? Ja, momenti që kam rrezikuar janë këto që mund të has me një rrugë shumë të ngushtë. Të ngushtë, Po, ku ka makina këtë dyja krahët ose kur hy me një qytet që është me vërtet me shumë makina.
Apse mund të ndodhe dhe kjo? Ndodh, po, ndodh, ndodh, që ka shumë makina. Po. Aksidentet, vogla? Tani për tani, faleminderit Zotit. Shqyrë nuk e pasë, ja. Dhe ke besoj, uroj shumë që mos të kesh, sepse vërtet është pun e vështirë. Gjatë rrugës, muzika të shëqëron, besoj, mendimet të shëqërojnë, ka momente magjike, besoj, gjithë kjo rrugë. Më trego pak edhe këto përjetime që ke. Shë gjatë rrugës, po, mendimet nga jërë humbe dhe në mendimet e mija. Dhe të them, që ke ko të mendosh të dëgjosh muzikë, edhe unë ka rasu që edhe kërcej atë, po, edhe kërcej, po. Po, interesant është që ti kur je në timon, pa ti dhe duhet kesh kujdesin maksimal, po kur mbrin në destinacion, qëfar knesie për jeton, Bianca, se është rrugë shumë e gjatë? Dhe më thonë, kur arrija tje, normali që po, se je shqetsohesh, ndërka ato shkarkojnë ti rrija të pushon, bënd diçka që... Ti smerë shfare me... Ja, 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 si është kontrolos. Kontinjeri. Je në dieni sa goca mund t'je në Itali që bëjnë të njëtin profesion me ty? Të them të drejten e di që ka, dhe po kërkoj kontakt që dikush të me kontaktoj, që t'kem edhe unë shoqëri me goca, po tani për tani ato që një unë janë pak. Janë pak. Keni kryuar një komunitet të vogël që një... Tani për tani, ja. Jo, jo, me goca, ja. Po, kështu të ngacmoj në rrugë, Bianca, se jam interesuar të di dhe si janë ngacmimet. Po, të shi, normali që ngacmime ka se jemi femra, por në kamion, si që thash, ka ngacmime, por më shumë respektojnë, thëmë drejten. Të respektojnë. Beson që është diçka që po vjene dhe shtohet në Itali si profesion? Ka kërkesa, ka... Po, si kamion ka shumë kërkesa dhe është një pun që nuk flitet me vërte shumë, se kjo pun ka shumë rëziqe, dhe duhet të flitet i qik më shumë për këtë pun që kemi ne, që edhe tjerët me makinat vogla duhet nga respektojnë i qik më shumë. Pjot nga hynë si qinë... Pa tjetër, kamion është diçka që në fakt kur e shethu nga blokoj rrugën, dhe të gjithë të ndojnë ta parakalojnë. Pa, vërtet. Bianca, ti edhe instruktore, pra ti je edhe mësime, le të themi, mbi këtë profesion, apo jo? Ja, unë instruktore nuk jam, por e kam thëmë me një intervjist që kur unë isha në këtë kursin dhe po jepja provat. Ah, okej. Edhe instruktori më ofrojnë qoftë se ti ke nevoj për një punese të presim si instruktore këtu, se unë kisha një siguri të papame dhe më panë për katëse për atë loj pune. A, nuk e bërë ende, pra dhe mund të bëshë në moment të shofruar një moment për të bërë? No, shta, po, më shofruar një mundësi. Tani për tani ja, të ndrejten, por si djetë, në një të ardhme edhe mund të bëjë. Qëfar përfiton ti nga kjo punë, Bianca? Pa tjetë është do punë ka knajsit e veta, dhe vështirësit, ashtu si kur se thamë. Po ti qëfar përfiton nga kjo punë, nga në emocionale, nga në psikologjike? Po se di, unë... Knajsit e punës, të profesionit? Unë dijem shumë e knajqurë dhe më shumë këto janë të komentet të njerëzit që ngelin të habitur nga kjo punë, edhe unë jam e vërte shumë kursa njerëzje më shojnë me një busjeshje, me një gëzim, që shoj një femër, po, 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 unë dhjemë vërte shumë mirë. Super. Ndërkone të kemi pare dhe të kretit sociale, po shojmë dhe fotot e tua që poston shpesh, edhe në fakt të shojmë të kuruar, të bukur, nuk i ke haruar vete nga kjo sekse. Me njëherë me ndohet atë vajzë që punon në kamion, base ka lën vete, ndërko që nuk e kemi këtë shansin. Qëfar të thonë, qëfar komend është të vinë zakonisht në kretit sociale? E ekspozon veten për shkakt profesionit, pra e nxjerë që unë jam një kamioniste, apo thjesht e ke lën me një hanë? Unë kam një mix, në rritë sociale nuk është që vej vetëm kamionin, vendosë edhe vetën, po kur vej kamionin shumë arrinë disa komente që thonë bolë ekspozove punën, ose bolë bërë video me kamion, ta shi unë aty jam gjithë ditën, unë pos bona video aty ku dhe bëj video, në kuta? Jo në timone, ku jo në timone, jo, kur s'bres, këto lëvizet e mija, kuta? Por... Do më thënë, i këtë ndare, ke mix të profilin? Po, po, e ka mix të po, po. Po, Bianca, cili ka qenë qyteti me i bukur që ke vizituar për shkak të punës? Për shkak të punës? Se kjo është një gjë shumë e mirë se të lejon të shosh dhe vendet të rejtë. Pezaro më ka pëlqyer shumë si vend, sepse ishte në mal, ishte borë, pemët, ishte diçka shumë relaksuese. Kur ti ecën me kamion ke borën, pemët, diçka më vërtet shumë emocionuese. Je, vërtet relax, po, po, po. Mundësish mund të zhvillohet këj profesion, dalë nga dalë të të thonë që të shkosh edhe jashtë Italisë? Po, po, a vashë, a vashë. Do kishën dëshirë? Pse jo, po, më pëlqen eksperiencët të jetës. Po, tani vjen një moment që në base do kryosh familjen tënde. Si bëhet me këtë profesion? Po, kushe tha që unë s'kam familje. Je martuar, je me familje? Të janë gjona personale që nuk kam qefti bëj publike.
Por... Arinti menaxhosh? Po, po, arriti menaxhoj, po. Okej, e kuptojmë. Ndërkohë më thuaj pak edhe çfarë bën për te profesionit, si janë hobit e tua? Unë hobi kisha goxha, por tani jam i çik shumë me zonë me kamionin edhe nuk më del ajo koha që ti përkushtohem shumë hobit tim. Nga jo shkojmë palestër, ku kam kohë. Më duhet të me palestër më shumë. Po, më pëlqen shumë edhe gatimi. Gatimi. Po, ashtu ndjelum ke aty që gatuaj shumë, më pëlqen. Kam pasur. Sa ditë në javë pushon ti? Pra si? 2 ditë, shtu në diel. Të shtunën dhe të dielën, të hënën nis prapë nga fillimi kjo gjë. Bianca mësoi pak tani nëse një vajzë, nuk e di sa informacione ke, po je vetëm nga shqiptare në Itali që bën këtë punë, ke informacion? Ose siç e thash më parë kam dhe kushërire. Për te kushërisë, po them. Për tjera nuk kam informacione, marr komentet e rrjetet sociale, më thonë që nuk je vetëm femër ka dhe tjera dhe un po i kërkoj ato femrat, siç e thash dhe më parë. Po, i kërkon ku janë. Po, që të më shkruajnë, të paktën të krijojmë diçka të bukur bashkë, është më ndryshe, po edhe un kam shoqe të paktën, të paktën të flisni edhe për të njëjtat gjëra. Çfarë i thua sot një vajzë e cila e ka menduar këtë profesion? Është pak skeptike, familia mbase nuk e lë, sepse është pak i rrezikshëm si profesion dhe kështu me radhë. Çfarë i thua ti? I them që mos ta mendoj gjatë, po të marr guximin dhe të bëj atë që dëshiron ajo. Nëse me vërtet do këtë punë, pse jo? Se kjo punë do pasion. Nuk duhet të jesh e detyruar ta bësh këtë punë. Kjo punë do pasion. Nëse ka pasion, pse jo? Ta marr guximin dhe mendoj që do ja dalë si puna ime. Po. Bianca më tregu pak edhe për punën e patentës, se nuk të pyeta çfarë ndryshimi kishte në mësimet. Pra çfarë ndryshonte? Ka shumë ndryshime sepse me patentën e kamionit do mësosh defekte, zhurma që ti ngjon gjatë udhëtimit. Edhe janë gjëra gjitha që ti duhet të dish. Është çike vështirë si patent që ta marrësh. Janë kuicet, këto janë 70 pyetje çikuçia, nuk e di si si thon shqip. Por 40 pyetje ka C-ja si patente, dhe është i qike, por unë një përkushtova shumë dhe brenda një viti ja rrita i mora. Pra, ndryshojnë zhurmat, ndryshojnë gjitha gjërat pa ka shumë. Po. Diçka që ne se dim për shumë, që farë mund nga zbulosh që se dim për kamionis? Ne vetë makine se i japim, që që farë mund të themi? Diçka që për shumë shumë një kamion, po se dim që ndodhë diçka në atë moment, që farë mund nga zbulosh? Të shi, unë të them ty si shoferi makine që po pe një kamion, mos merë atë shpecin që të hysh ti, të pak të njepi qikë prioritetin, që të hyja i të pak të është edhe i lodhur në timon, kështu që du të kemi edhe ne i qikë si makina, du të kemi kujdes për kamionet, i qikë më shumë respekt, që kjo gjë që nuk jepet shumë. Se në Itali nuk respektohen shumë kamionet, se ne mendojmë që në Shqipëri ndodhë kjo gjë. Ja, dhe në Itali nuk është që respektohen shumë, nuk respektohen. Si ke pa situatën në Shqipëri, ma e sa ke parë, se besoj vjen shpesh? Jo, nuk është që vi shpesh, dy herë në vit, mund të vi ka raste, por Shqipëria më pëlqe. Me vërte shumë pëlqe si vend, ushqimi, më pëlqe si vend, por... Dhe bëj këtë profesion këtu në Shqipëri? Unë po bashkëpunoj tani dhe me një... Kompani? Një kompani kamionash, është një kompani e madhe, dhe... Mund të vish dhe këte? Ajo nuk i di, se unë jam mësuar andej dhe nuk e di, por tani për tani nuk e kam menduar. Tani do shikoj si ecën kjo puna bashkëpunimit dhe shikoj. Ah, okej, po ende se ke provuar. Ja, akoma jo. E kuptoj. Mirë, Bianca, unë të falenderoj shumë për prezencën tënde, të uroj suksese dhe me krahët e lehta tani, se punën e ke të vështirë, po e ke të bukur. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit ty. Ne do të shkëputemi në publicitet, shihemi pas pak, rikthehemi.